Java e parë e shkurtit ka nisur me një rritje të çmimit të naftës dhe benzinës. Në tregu me pakit, çmimi benzinës nga një karburant në tjetër ndryshon. Ai varion nga 188 deri në 194 lek. Benzina varion nga 189 deri në 194 lek dhe gazi nga 80 deri në 82 lek. Në më pak se një vit, kjo është hera e 7 që çmimet e naftës dhe benzinës janë rritur në pogradec. Jashtë kameras, njëri nga punëtorët është shprehur se te karburanti ku ai punon ka një rritje prej 70 lek, ndërsa gazi ka pasur një rënje prej 30 lekësh. Shoferët e linjave të ndryshme të qytetit të Pogradecit nuk kanë dashur të promocohen, por ata shprehin se rritja e çmimeve të karbureve ndikon në xhepat e tyre direkt dhe se çmimi i biletës nuk do të ndryshojë për momentin. Gjithashtu, ata ankohen se transporti publik është më i goditur në rritjen e çmimeve të karburantit, ndërsa nga ana e qeverisë nuk është marrë asnjë mas lehtësuese në vend. Rritja e çmimit të karbureve ka ardhur si rezultat i rritjes së çmimeve në bursa.